Hapni rrugën. Pse kush je ti? Në shtëpinë time. Po po të marrë kokën tia, do Është shtëpia ime. Që s'e s'e po fastidio. Po të si? Jo, po të marrë tia tokën, do rish u. Ë? Do të vjen mirë tia. Nuk të prek. Ore vlla, të marrë tokën e babait tënd, të vjen mirë tia. Dhimbja jonë. Nuk të prek fare ty. Qa thoni juve? Qa thoni juve? Po të vi të marrë në shtëpi të Vlorë, do të vjen mirë tia. Po i morë në shtëpi të Vlorë, ta të vjen për nga fshati. Piso, piso, piso. Brapa, brapa të gjithë, brapa, brapa, brapa. Brapa, brapa të gjithë, brapa, brapa. Brapa. Nuk keni turpak. Të mbrojnë policët për kë? Është shteti. Do të rrugën apo jo? Ore pse çfarë do të bësh? Po Të them.